Ish banori i shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Joz Marku, kohët e fundit ka qenë mjaft aktiv në rrjetet e tij sociale. Pasi u eliminua në gjysmëfinale dhe shkaktoi një rrëmujë të paparë në rrjete sociale nga veprimi që bëri kundrejt Gjestit, Joz Marku nuk po di të ndalet, duke qenë kryefjala në çdo portal. Së fundmi, ai ka publikuar një foto me një mesazh tejet të rëndësishëm, ku krahas fotos ka shkruar: "Dëgjo zemrën tënde, jo fjalët e njerëzve." Pikërisht për këtë, komentet e ndjekësve shpërthyen duke pyetur nëse mesazhi ishte apo jo për Loredanën. Na duhet të ju kujtojmë se Jozi dhe Loredana nisën romancën e tyre brenda shtëpisë më të famshme në vend, por nëse ajo vazhdon ende sot, mbetet e paqartë, sidomos me këto deklarata të Joz Markut, që fansat e kanë lidhur direkt me raportin që ai ka me Loredanën tani më.